Bashkimi Evropian po intensifikon aktivitetet në mbështetje të Maqedonisë për referendumin e 30 shtatorit për marrëveshjen me Greqinë që parashes zgjidhjen e kontestit të emrit. Në këtë marrëveshje zhbllokohet procesi i antarësimit të Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian, pasi me zgjidhjen e çështjes së emrit, Greqia nuk do të vendosë më veto për Maqedoninë për antarësim në këto dy organizata. Të mërkurën në mbrëmjen në Shkup pritet arrit sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg. Të premten kancelari austriak Sebastian Kurz, ndërsa të shtunën kancelare gjermane Angela Merkel, vizita e së cilës vlerësohet si historike për autoritetet e Maqedonisë. Ardhja e tre liderëve botërorë është mirënjohje për Maqedoninë, sinjal pozitiv. Ata po na shtrin dorën që të ecim përpara, ka deklaruar kryeministri i Maqedonisë Zoran Zaev, duke komentuar vizitat e përfaqësuesve të lartë evropian. Sipas tij, edhe opozita duhet të jetë vetëdijshme se tani është momenti për BE-n dhe NATO-n, momenti kur sipas tij të gjithë duhet jemi të bashkuar për arritjen e qëllimit për inkuadrimin e vendit në strukturat euroatlantike. Gjermania konsiderohet si një nga shtetet që më së shumti kanë mbështetur zgjidhjen e kontestit të emrit me Greqinë, si dhe procesin e antarësimit të Maqedonisë në NATO dhe BE. Përveç zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian dhe NATO-s, Maqedonia është vizituar dhe nga përfaqësues të lartë të administratës amerikane, siç ishte edhe vizita e zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit për Evropën dhe Euroazin Matthew Palmer.